حبيب الله رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله عز وجل درشم صدنا دتندارنا من يايت الله سبحانه وتعالى كو الله صد وربك يخلق ما يشاء ويختار. الله سبحانه وتعالى كريان شكاكا دشير اي ذزدير. Allah subhanahu wa ta'ala krijon ai çka të don dhe ai zgjedh. Allah subhanahu wa ta'ala zgjedhi vëllezër të ndershëm, krijoi natën dhe zgjedhi natën e kadrit. Allah subhanahu wa ta'ala zgjedhi disa anët dhe zgjedhi disa dit. Allah subhanahu wa ta'ala, nëse ndalna dhe shikojmë në halin e njerëzive, në halin e krijesave të Allahut subhanahu wa ta'ala, do të shohim se Allahu subhanahu wa ta'ala prej krijesave ka zgjedh të cilët kanë mend dhe logjik, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ka zgjedh disa sende prej çështjeve të ngurta. Allahu subhanahu wa ta'ala i zgjedhi dhe i ngriti, o vëllezër të ndershëm. Kjo na tregon për urtësinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo na tregon për diturinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo na bën të ditur se Allahu është i fuqishëm, ai është që krijon dhe zgjedh. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala krijoi 7 katëqjell, Allah e zërtë ndërshëm, dhe zgjedhi Allahu qiellin e 7 që të jetë në kursijen e Allahut subhanahu wa ta'ala, që të jetë në arshin Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala krijoi gjennetet, Allah të ndërshëm, dhe Allahu e zgjedhi gjennet e firdausin. Se për nga meri alai salatu wa salam në ka të regu edhe ka thonë, kur ta lutni Allahun për gjennet, kërkonja thot gjennet e firdaus. Kur të kërkojni për gjennet, gërkonja gjennet e firdaus, se ai është të gjenneti mesëm dhe ma i larti, prej ati redhin lumejt të gjennetit të Allah subhanahu wa ta'ala. Kur të thot dikush të zgjedhish, kërkoje që e që është ma e mirë, ty jep di telefona, një të thjesht, një iPhone, thot cëllën për zetë, to janë për ti, zgjedhe qka të dush, zgjedhe më të mirin. Për nga meri alej salatu wa salam thot, kur të gërkojsh gjennet, kërkoje firdausin, se është gjenneti ma i lartë, Allah zërë të ndërshëm. Allah subhanahu wa ta'ala krijoi melek, prej melekve Allah subhanahu wa ta'ala zgjedhi, Allah zërë të ndërshëm, Gjibrilin, Mekailin dhe Israfilin. Allah subhanahu wa ta'ala i zgjedhi këto tre melek. Po ashtu Allah subhanahu wa ta'ala qoj të dërguar, prej krejt të dërguarve Allahu i zgjedhi pejgambert më të dalluar. Prej këtive kajtëve për nga mërëve, Allah subhanahu wa ta'ala zjedhi pens, Allah së të ndërshëm, zjedhi Nuhin, alej salatu wa salam, zjedhi Nuhin, alej salatu wa salam, Ibrahimin, alej salatu wa salam, Musën dhe Isën, alejhim salam, dhe Muhammedin, alej salatu wa salam. Prej këtive pensve, zjedhi Allah subhanahu wa ta'ala dhull të për nga mërëve, Muhammedin, alej salatu wa salam. Pashtu, Allah zërë të ndërshëm,
Allahun subhanahu wa ta'ala prej ket njerëzimit zgjodhi shokët më të dashur, sahabët që të jenë shokët më të ngushtë të Rasulullahit alayhi salatu wa salam. Lazer të ndershëm, prej kret mujve Allah subhanahu wa ta'ala që krijoi, e zgjedhi muajin e Ramazanit, muajin e bekuar, e dalloi prej muajve tjerë. Prej këtyve muaj që zgjedhi Allah subhanahu wa ta'ala, zgjedhi natët, edhe natët, cilët natë, 10 natë e fundit të muajit të Ramazanit, Allah subhanahu wa ta'ala i dalloi prej 20 ditë të parave. Prej 10 natëve të para, Allah subhanahu wa ta'ala zgjedhi natën e Kadrit, që të jetë nata e Kadrit, që Allah subhanahu wa ta'ala zbriti Kur'anin o vëllezër të ndershëm. Allahu krijon çka të don, dhe ai zgjedh o vëllezër të ndershëm. Allah subhanahu wa ta'ala prej ditëve të javës na zgjedhi ditën e xhuman, që të jetë fest e muslimanëve, që të din hallin muslimanëve dhe të shikohen namaz veti musliman. Vëllezër të ndershëm, Allah subhanahu wa ta'ala pasi na zgjedhi neve muin e Ramazanit prej 12 muaj, na zgjedhi 10 natë prej 20 natë, prej 30 natëve të muajit të Ramazanit, Allah subhanahu wa ta'ala mbrenda këtyve 10 natëve la një natë të fshat, ajo është nata e Kadrit. Ne vëllezër të ndershëm, vetëm se 2 natë na kanë shku prej këtyve 10-tave, na kanë bet edhe 8 natë që ta gërkojna natën e Kadrit, se Allah subhanahu wa ta'ala e kalon të fshehur, o vëllezër të ndershëm. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala thot, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, ne zbritëm atë Kur'anin në natën e Kadrit. Pse, o vëllezër të ndershëm, Allahu e emërtoi natën e Kadrit. Pse Kadr? Pse Allah e emërtoi natën e Kadrit? Inna anzalnahu fi lejlatil qadr. A dini o vëllezër pse? Se kjo natë e emërtoi Allah natën e Kadrit për shkak se është natë me peshë. E zbriti Kur'anin që ka peshë. Ja zbriti një ummetit që është me peshë. Allah subhanahu wa ta'ala, ummeti islam, shoqëria islame, është ummet që peshën. Kur'ani është që peshën. Dhe për këtë Allah subhanahu wa ta'ala, e zbriti këtë libër në këtë natë, që ka peshë këtë Kur'an, dhe për këtë e mërtoj Allah subhanahu wa ta'ala nata e Kadrit. E dita Allah së të ndërshëm që kanë thonë, e ka marë emnin nata e Kadrit, për shkak se atë natë zbresën me lekta Allah subhanahu wa ta'ala. Atë natë që trasmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, se pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thonë, me laqet e Allahut zbresën natën e Kadrit në tokë, janë më shumë se sa guralecat gurë që janë në tokë. Qatë shumë, qatë cëmbushët toka me melek, e për këtë e ka murtu Allah nata e Kadrit, dhe që nuk ka vend ngushtohet toka për shkak melekve të Allah subhanahu wa ta'ala që zbresin në tokë. Pashtu lez të ndërshëm, thot është të murtu nata e Kadrit, për shkak se natën e Kadrit, atë natë janë që caktohen sendet, atë natë që vendosë Allah subhanahu wa ta'ala për një vit që vjen. Kur do të bjerë shi? Kur do të bjerë borë? Kush do të jeton? Kush do të vdes? Kush do të fiton? Kush do të humbje? Gjithë këto natën e Kadrit caktohen. Allah thot Kur'an, inna anzalnahu fi lejlatin mubaraka, inna kunna mundhirin, fiha yufraku kullu amrin hakim. Allah subhanahu wa ta'ala thot na e zbritëm kanë Kur'anin me një natë të bekume. Me një natë të bekume. Pse? Që të kjo është që të kenë njerëzive vërreqje, që të kujdesen, të pregaditen, se nuk e dim në brenda aktive 10 natëve, natën e Kadrit, cilit i shkruhet që nesër s'ka me jetu. Për këto natë, duhet ne të kërkojmë lutje të Allahu subhanahu wa ta'ala, që të adhurojmë Allahu subhanahu wa ta'ala, të kërkojmë falje të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pashtu e kështë mërtu Allah së të ndërshëm, për shkak se kjo natë është sa njëmi muaj me punu. Njëmi muaj me lodhë, njëmi muaj me raskapit, njëmi muaj me bëjë badet Allahu subhanahu wa ta'ala. Ti këtë natë nëse ta kanë, të shpërblehet ti, merë shpërblimin sa njëmi muaj tjerë.
Do thot e kesh problem të Allahun subhanahu wa ta'ala. Vëllezër të ndershëm, pasi e pam sepse është e martu nata e kadrit dhe pam peshën e madhe, do thot Kurani është me peshë, nata me peshë, ummet me peshë. E pam se në këtë natë caktohen sendet, e pam se në këtë natë zbresën melek. Zemra vëllezër të ndershëm, për mallohet kur ti dëgjon këtë vlera. Shpirti kënaqet, don sicili prej nesh, prej sot të vendos që të falje namaz natë. Atër dhëtë, qështë ta diktojmë natën e kadrit? Si ta kuptojmë që atë natë është natë e kadrit? Lasë të ndërshëm, Ibn Abbasin a ka të regu se atë natë, natë është e qetë, natë është e pasër, qieli është i kthellë, natë nuk është as eftoft, as enzaft. Atë ditë del djeli pak i kuqë pareze. Kjo është një prej signaleve të natës së kadrit. Po ashtu Allah të ndershëm e dita prej signaleve të natës së kadrit. Atë natë është nata e qetë. Shpirti është i qetë. Zambra lakmon në dhurim të Allahut subhanahu wa ta'ala. Zgjerohet gjoksi, dëgjon një rahati në gjoksin tënd. Kur të lexon Kur'an imami, kur ta çelish ti vet librin e Allahut, dëgjon një çfarë knatësie në shpirtin tënd. Tenton dhe mendon, thuaj inshallah, tej në mëngjes kështu vazhdon. Kësh natë e qetë, sa e natë mbushët plot me lekët Allahut subhanahu wa ta'ala. Lëzër të ndërshëm, nëse ne e takojmë këtë natë, dhe ne e kërkojmë këtë natë, a thu valë, qka proferohet në këto dhët natë e fundit, edhe pse ka fillu që dinat namazi i natës në këtë gjami, prej orët 12, me 3-4 hafëzat më të daluar, që i kena në këtë gjami. Lezër të ndërshëm, qka duhet me bo në këtë dhët natë, mas pari që ka bo pejgamberi alayhi salatu wasalam, pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhët natë e fundit të Ramazanit, ka hi në itikaf. Kështu na tregon Aisha radhiyallahu anha, bashortja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, thotë se pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka hi në gjamin itikaf, u kam shelë, ka dhuru Allahun 10 natët. Pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam, bashortët e pejgamberit Allahut kanë hinë itikaf dhe kanë adhuru Allahun subhanahu wa taala. E dita Allah zot të ndershëm, ashtë njeriu duhet të kërkon shpërblimin të Allahut subhanahu wa taala, të bën ibadet. Abu Huraira radhiyallahu anhu na transmeton dhe na thot se pejgamberi alayhis salatu wasalam ka thon, kush qohet njeriu, kush qohet prej jush, bën namaz natë. E adhuron Allahun natën dhe aj duke shpresuar të Allahu subhanahu wa ta'ala premtimin që e ka dhonë Allahu që do të shpërbleje dhe ti do të marri shpërblimin, Allahu subhanahu wa ta'ala thot ja falë më katët që i ka bo ma heret. Ja falë më katët që i ka bo ma heret. E treta Allahs të ndërshëm që duhet të bëjmë këto natë, këto tëtë natë që në kanë betë, di vetëm se shkuan o vlezë të ndërshëm, është lutja të bëjmë dua shumë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiyallahu anha, gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, vajza e Abubakr Siddikit radhiyallahu anhu, thot: "Ya Rasul Allah, nëse e zon natën e Kadrit, nëse ballafaqona me natën e Kadrit, çka të bën ya Rasul Allah? Çka të them ya Rasul Allah?" Pejgamberi alayhi salatu wasalam ju drejtu dhe i tha: "Thuaj, o Aisha, thuaj o Zoti jam, ti je fals, ti je që fal, ti e do të falman, o Zot na fal." Këtë dëgo, qka qka? O Zot, ti je që fal, tu hibbul afwe, ti e do në falman, na fal. Mi afton, këtë dua e kam supe nga meri sallallahu alaihi wasallam, bashortën e vetë Aishën të ban, edhe ne të bojnë Allah së të ndërshëm, se ne kemi mëkate, plët jena të mbushur me mëkate, ta lutë në Allahun, që Allahut na i falë mëkatet. Kur të na i falë mëkatet, na ratot zamra dhe përmalona për adhurim të Allahut subhanahu wa taala. Sa i përket pikës të fundit, të flasna në pjesën e ditë të hutbës. Lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahut na bëjë prej atyre që ta zinë natën e Kadrit. Lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahut na shkruaj prej atyre të cilët ta dashurojmë dinin Islam. Lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahut na e forcon kamët dhe zamrat këtë tetë natë që ta gërkojnë natën e Kadrit, ta adhurojmë Allahun subhanahu wa taala ashtu siç i don Allahu dhe si është iknaqur pejgamberi alayhi salatu wa salam. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله عزتن درشم كتنات الله زن تتشوينا فاميليان تون تفالي نماز ناته تدتيروين فاميليان تون تفالي بسكوت نمازت كتنات پیغمبر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ishte që shtërëngoj kër rypin e vetë dhe bojke adhurim të Allahut subhana wa ta'ala dhe e zgjoj kër familjen e vetë për adhurim do të shtërëngoj kër rypin e vetë jo në ka isha se një të bira fundit i shtërëngoj jo, do të thot është pregadit për adhurim të Allahut ka kon është nda prej grave do të thot nuk e ka hup kohën me bashortët e veta po e ka qunë adhurim të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe e ka zgju familjen e vetë që të falin namaz nate Sofiana Thauri Allah së të ndërshëm thot është më adashur të unë kur të hinë dhe të natët e fundit të Ramazanit pse ja Sofiana Thauri thot për shkak se të bëjmë të sakrifikojmë, të mundohemi, të adhurojmë Allahun subhanahu wa taala dhe me ngrit familjen tonë dhe fëmijën tonë që të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala nëse ato munden. Për shembull fëmijën e ke 7 vjet apo 8 vjet edhe e çon. Fol dy recitat të flet, lenën e flet, sa i çaj mundet. A bashortja? Duhet më nën. Djali i madh, duhet ta çoj çu me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Në Sahih Buhari Allahu zëndërshëm Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lojke ka Fatimia, ka vajzja vet dhe dhondri vet Alia radhiyallahu anhu. Ja trokit të derën dhe ju thojke këtyre dyve, a nuk po qoheni me fal namaz? A nuk po qoheni me fal namaz? Qoheni fal, ja trokit të derën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhondrit të vet dhe vajzës të vet që më çu dhe më fal namaz natë. Kurse në muatan e Imam Malikut, se Omer radhiyallahu anhu u qofke natën dhe falke namaz natë, kur u banfke gjysa e natës, u qojke dhe zgjojke familjen e vetë, dhe ja ledzojke ajetin Allah, dhe ke wa'mur ehleke bis salati, was tabir alejha, urdhroje familjen tënde, le ta falë namazin dhe bon sabër, dë njoni të të hecë, si dë mos pleqve shtetet, ti kem betë me mësue, jo, po bon sabër, gjdohë, trokit e dirën, eje birjem, eje në shpëtim, eje në gjennet, mos e hum dunjon, mos e hum bahiretin, këna që shpirtin të në madhurim të Allah subhanahu wa ta'ala dhe fund të Allah së të ndërshëm të kujdesna në këto ditë që t'i falë në namazët me gjemat, në gjami aj që i falë me gjami në namazin dje se zamra ati ndryshon mbrenda javës nësi i falë kod, pes kod namazin gjami me gjemat, zamra ati filon të ndryshon lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që ato të cilës se kanë shfridzue vitet më herët, ato të cilës i kanë shfridzue mujt dhe javët, në adhurim të Allahut subhanahu wa taala, të mundohemi që të kompenzojmë ato kohë që e kena humbë në mëkate, në gjuna, pa ibadet, pa sadaka, pa namaz, pa urdhrim të mirë, pa ndalim për të keqës, të shfridzojmë këto 10 natë, të shfridzojmë që Allah subhanahu wa taala, nëse na mundson të azina natën e kadrit, që ta marrë në shpërblimin sa një mimuj, lusëm Allah subhanahu wa taala, që Allah të nabon neve pre atyre që e zona natën e kadrit, lusëm Allah subhanahu wa taala, që Allah të nabon pre adhruzve të natës, lusëm Allah subhanahu wa taala, që Allah të nabon neve që ta dashurim namazin në zemra tona, lusëm Allah subhanahu wa taala, që Allah të ja dashuron në zemrat grave tona, namazin, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ja dashuron namazin në zemrat e vladve ton lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na dashuron imanin në zemrat tona lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na dashuron imanin në zemrat tona lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na bën që të aurrejna kufrin dhe vepra të këqia lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ndimon vlezrive ton në siri lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah kambët të ja forcan lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që nderin atyre që amron, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, që musliman në këtë mujtë Ramazanit, ehlu sunneti në siri të fitan, lusë Allah subhanahu wa ta'ala, Bashar Esedin bashkë më ushtrinë e ti, Allahu sa ma shpejt të shkatran, wa aqimu salat.